knofsh gjithmonë përdoret në jargonin e konaqeve, totave, dëburave. Faleminderit për këtë këngë, domethënë kushtuar dëshmorëve. Filloret të vazhdojmë tash me ty bisedën. Ne bisedum pak në fillim për, domethënë për diçka tjetër, rreth asaj çka femra shqiptare në folklor, por ti pse në folklor? Ti pse me këndë? Po. Unë pra edhe njerë pra qyshe vogël mirë në me muzikë. Në familje nuk kom kënën kërkosh, po do më thanë kam kusherina, kam oshburimi i muzikës malishev, që do më thanë une së da ditë mirë në me kong. Do më qyshe morë me këndimi për mene kusherina, të ato ma djetë po, asë të janë? Po, jo, jemi gjenerat me to. A gjenerat, edhe qysh kini fillu me këndimi? Pas kam vazhdu. Jo, jo, qysh ki vazhdu, qysh ki fillu po edhe njerë. Po, qyshe vogël na për koncerte ndryshme. Pastaj tani kam vazhdu në shoqni, tash jam pjesë edhe antare e shoqnisë Salje Ferenc Krasniqi në Malishev, të cilit i falenderoj për kontributin e ty në shumë, që na kanë afru gjithmonë. Po, e vogël, do më thonë, qefi jo, shumë dishka e madhe që nuk mundet më përshkru me fjallë. Qka këndoshe me kusherinat, pëse si e vogël, me defa? Po, kemi knu me defa, kemi knu kong patriotike, kemi knu atë gjithë shka, do më thonë, si të vogla, po, muzika. Sigurisht pastaj kur ke vazhdu me këtë këndim, ke pas ndonjë arsimtar, ndonjë mësues, ndonjë po. Njeri i cili të ka shty mirë të këndosh në mënyrën profesionale që ta kultivosh folklorin. Po, kemi pas, domethënë edhe mësues që na kanë mësuar qysh në shkollë fillore. Pastaj kanë ardhur dhe çdo herë të unisë edhe mas shumë ti për shoqënisë Salje Ferenc Krasniqi, domethënë se hapa tani pastaj fillotëm pak më shumë më marrë me këngën. Isha dhe më thënë pjesë aty e shosnise dhe jam hala. Kështut. Në regull. Në këndosh të ashtë dhe një kongë, cilën kongë e përzirë për për si po, sante do të aknoj amaneti i mërgjimtarit. Për ju. Amaneti i mërgjimtarit. Do më thonën. Kanë po, disa amanetit, po. Këtyre nxarjeve të fundit që pëndodhe. Po, fatkesisht po, e një shqiptartë. Po. Në regull urna atër. I am shqiptar.
Syl, vazhdojmë bisedën, ju si vllazni, qysh fillut, kur fillut, me këndim folklore të përmendën, apo? Po. Unë si në fillim, dikun ka mosha 10-12 vjeç. Kum fillu me kënu, baba na ka kënu neve, dyve. Edhe kum fillu unë e vetë një herë, na ka kënu. Edhe kjo vla pak më vonë, kemi edhe një vla tjetër është në Gërbet, në Gjermani. Edhe i kënon. Po, dhe më tre dite kemi, edhe një motër më kam paknu. Dhe më pe moshës 2-13 vjeqare, kënoj, në për dasma, ndikon prej vitit 79, shkojmë. Qështojmë na me pare kemi shku, pe 79 në teknej. Folklorin e dojmë shumë. Tash edhe pse kanë rrë muzika pak për punë financiare, punë folklorin. Muzika komerciale? Dhe më o, folklorin e dushëm. Edhe kur e ni, edhe kur e knaj, e dushëm folklorin. Për mene vlau të këndon motra, këndon babu, atë ka ju ka këndu ma erët, kur më lidi bashk, kur vjen momentit më lidi bashk, ndodhë sigurisht takoni bashkë edhe mblidhi krejt bashkë, po, këndoni aty? Po, i marron, shpesh her mblidhim bashkë, edhe i kur vje pe Gërbeti, edhe na në shpi, edhe marron, kënojmë me, vjen edhe filareta, shpesh her kënojmë bashkë, shkujmë të këta, në më ho, për cilëm, kamën e për cilëm edhe ndojmë. Bashkë mirë, qka do të në këndosh të është? Tash ti nuk e di tash çka do me gnu, ti çka do me gnu. Nuk jam në Arçelia tana ju kujtoj sigurisht. Kapaj mytet o një faro ka kreni.
Pak Gentin. Gent je prej drenosi. Edhe drenosi ka një emën shumë të madh kur flitet për folklorin. Si ndjesh edhe sa ndjesh krenar që je prej drenosi? Tu e posë parasysh se prej qytetës drenosit ka posë shumë instrumentist që ta shdu me i përmend me emra, me radhë. Të fillu prej Burim Krasnisit, i cili është producent muzikor, është një instrumentist jashtëzakonisht i mirë në Çifteli. Po, unë kam fillu, dhe më thonë, si i vogël, shoqënin kulturore artistike, Shut Galica Ndrenas, i cili e Lheq, Shaqir Hasi, i cili duhet ta falenderoj. Udhëheqës orkestre e asoj shoqëri është Rustem Gjekaj, është edhe ndims i Shaqir Hasit, dhe të thëtë. Aty kam fillu si i vogël, vëllim kujtohet është një rast pak edhe interesant. Kam qenë i vogël sigurisht 7-8 vjeç, dhe të unë familje dhe të kanë qenë edhe ogja, dy agjallarët e me kanë qenë shoqni, po edhe babi ka qenë pak, edhe kujtohet në thejke babi dhe të me shku në shoqri, adin? Edhe në po, të Shaqir Hasi, edhe rrugës duke shku me mnallë një, nuk më kujtohet ku saksisht, po mnallë një person. Thatë kom po në shkollë të ju ekzekutu në Çifteli, tha, a dhe të vishë të unë. Thash, jo zëtëri, thash, unë kam e shku të Shaqir Hasi. Edhe ishte pikrish shosha. Tha, pua, në regull, thash, këte, se është edhe pak, tip, shosëror, tha, në regull, shko të shosha. Kur shkove, ishte pikrish taj që e kom po në rrugë. Kështu që ka meritat mdoj, është sinonim i muzikës. Folklorike në Drenas është Shaqir Hasi. Shumë këngëtarë që kumë pas në emision që janë sidomos të asojane, po dhe të rethit, më thonë pak ma largë, përmendet Shaqir Hasi, përmendet kontributi i ti në kultivimin e kongës folklorike, por edhe në zbulimin e shumë talentave të ri. Kështu që shikuzve u baj me dije se ansamblin Shut Galica sigurisht se gjatë muajit prill eventualisht ma vonë do tjetë dikun ka muaj maj do tjenë si ansambl komplet të prezentojnë gjithat aktivitet, gjithat bagaj të folklorit dhe traditës që e ka në ansamblin. Më sharojt me cik, falë që bundërprese, në shoqërinë tonë të dhe është edhe ansambli të rive, është edhe janë edhe trinit të ansambli tonë, të një ansambel ime, por është grupi të rinjve që janë talenta e zakonisht mirë, po fillojnë dalë ka dalë edhe me... Kumë pas rasti për cilë dhe talentat e rinjve në ansambel të ujë, po... Dhe të që ngella në shoqërinë tonë, ka pas edhe instrumentistë që tash janë, dhe të dëshmorë, është Shkembi edhe Bekim Beraktari, po gjenë të përmendin edhe disa instrumentist tjerë tash që janë edhe tash që e kanë lonë, është do të tash për së të mgjekin vese për mana ka meritat mdoja, sidomos për koordinimin e gjitha këngve që ka dollim në koncert ose në emisione, se qëfar do qoftë tjetër. Ka qenë vlojt i Agron Gjeka një instrumentir jashtëzakonisht i mirë, tash është edhe një shok i imit që duhet të përshëndes
prej këtë emisioni që është Lëtrim Krasnici, I cili me këtë valjën e emigrantëve, ka ikë edhe ai në, është në Gjermani gjindët, tani, por është një instrumentisht jashtëzakonisht I mirë, në sharki sidomos. Mirë. Të pash në interpretim, qiftelis, zakonisht shumë folklorista, përdorin qiftelin në, do të shumë thonë, pak ma but, pak ma rafsh, e shofë interpretimi jo të është pak ma, një stil ma, ma I shpejt, ma ndryshe, që mund të shofë, do më thonë, pse preferon këtë interpretim të qiftelis, do më thonë, ose kemi këtu një I madhë që është, Fatmir Makoli, kemi në shkup, do më thonë, s'kur që është Mameri. Po, atë ngjyrë të interpretimit, po e shofë që e preferon edhe ti. Po, është një problem, se kur të këndohet muzikë folklorike, normal, qifteria ka interpretimin e vetë. Nuk bëhen shumë ekzibicione, po, në këtu këngë që I këndum, këtu dy këngë, do më thonë që I këndoj Filoreta, këtu janë muzikë të përpunuara, muzika pak të përpunuara, do të edhe në qifteli me shku pak në një zhargon ndryshe se si është kënga folklorike. Se nuk ajo nuk është e natyrshme do të thotë pa e përdorur pak edhe domethënë nëse është përpunuar kënga do të më përpunuar edhe instrumenti. Ë për ata për mu kombinu më mirë do të pak më përpunuar edhe interpretimin çifteli. Në rregull, unë do të shoh thonë se në valle të instrumentale edhe më mirë do të ishte ekzibicioni çiftelis edhe propozoj që të pak a shumë të na bësh ndonjë ekzibicion me çifteli tash ti vet. Për shkak se Do më thonë, këto qiftelia që apë përdorim tash, janë I qiftelia të temperuar. Do më thonë, janë, I kanë gjitha notat, janë qiftelia me gjysëm, me, në zhargonin popullor I thonë perde, këtyne me gjysëm perde, që I thonë. Nuk ka mundësi shumë ekzekutimin qifteli, do të thotë, me ekzekutu shumë, por edhe me këto mundet më, jo, jo, edhe që të ngjyra. Së mund shme I shmangë në asaj që ka po jo, jo, duon me tjetër, urna. Pa tjetër. urna. Bisedën Filloret, grupi nga Malisheva, gjithë jo zbashku, Syllë, në thomë, bisedën që të kombinohet biseda dhe me Syllën, pjesëmarët aktivitetet si grup, qoftet në përmes shoqërisë kulturartistike që jeni antare aty, por qoftet edhe si grup që të si trio, Keni marrë pjesë në për festivalin ndryshme? Po, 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 kemi marrë pjesë në shumë festivalin ndryshme, dhe më thanë, si në Kosovë, ashtu edhe jashtë, dhe më thanë, Kosovës, jemi kanë në shumë vendet ndryshme. Kemi marrë qmime, kemi marrë, dhe më thanë, vendet para, po, edhe vendet dyta ndë njerë, pse jo. Po, ashtu kemi, dhe më thanë, kemi edhe një grupë të unën, që iknojmë edhe në darsma, shkojmë darsma, kemi bashkëpunime edhe me këngëtarë tjerë të stradës, që kështut, Ku keni marrë pjesë të thotë festivalet? Kemi marrë në... Dëshifro, po, qytetët, venët, po, festivalet... Po, po, po. Kemi marrë, do më thanë, pjesë në festivalin e Klinës, mu I Krasniqi, Koala, aty kemi marrë pra vendin e dytë, si shoqni e imi kanë. Po ashtu kemi marrë Trapoj, do më thanë, Sofra Dardane, që ashtë, edhe atje është festivali, në Saran, do më thanë. Kemi marrë edhe atje imi kanë, si shoqni, do më thanë, me përfacu Malisheven, edhe atje imi kanë. Me grup dhe me thashtë. Syl, me qëfar programi kini prezentu edhe kini përfasu Malishevën? Vetëm me konga, po vale, doke, adete, na trego pak për aktivitetin, për brumin e programit të ansamblit. I kemi gjitha zhondrët që funksionojnë në folklor, I kemi në komunë të Malishevës. Kemi këngëtor mjaftë, shumë një përmeni. Kemi grupin e volëvë, kodrë që është një si punën, I kemë dikun rrëth 3-4 valtarë.
që kemi marrë pjesë me valle, kemi marrë pjesë me kongë, kemi marrë pjesë... Se me qenë se mirë me shumë me valle dhe me interesonë cilat valle, keni valle të cilat janë vetëm strikt burimore apo janë edhe stilizuane? Kemi edhe emitume, valle të emitume, shemëll, kemi marrë një pjesë të Shqipnisat, Karadakuta, kemi marrë valle të ashtisionë, pak në ashtas suni... Aha. A, e, kështu e të bajmë, të këndojmë të ashtë një konga, ma më interesonë të ndonë të tretë, keni pregatit diçka të tretë? Në, tretë? Po. Nuk kemi përgatitur për sa. Kemi përgatitur se di fillon, se di filloreta çfarë do të bëj. Në filloreta zdorzohet. Jo, po mundet. Filloreta është shumë e fort, shumë këngëtare e mirë, është çike ndëgjueshme. Është çik e dhe zgjut, gëlison dhe shumë pak po flet. Çish e di. Shumë shumë ke prit për filloreta flet, gjithkund flet, flet më një flet. Është e shkreshme. Për neve i thonë sharki është. Sharki. Edhe për ata duke shalut me bon pyti ma shumë filloretës, edhe filloreta dhe të fletë ma shumë... Ma masu i lemë rahat më. Në regull. E ko pak ma përdure. Para se të nëgëndoni tretë një kontë, të shmendojni cilën kontë të nëgëndoni, unë do të vazhdoj pak bisedën edhe me Gjonin. Jeni këtë kombinim grupit Malisheves, vetë jenë nga Prizreni. Në oton e Prizrenasit e kemi edhe Gentin. Suhareke, kështu me ratë, na trego pak defi në folklor. Ashtë i preferum, me të vërtet i jebë një ngjyrë të mirë, dëbut, ashtu, për shofë se interpretimi i jotë në këtë kombinim, ashtë shumë i mirë dhe i but, jo i teprum, sigur që e përdorin disa që unë nuk e preferoj me të vërtet, na trego pak. Në folklorin e du, si e të jo me kry për me zemër, më reka që 25 vite e përdorin. Devin. Devin të ndajire, të kosh dev. Unë ka i në zemrë pri se kam dëgjo live, drejt për drejt, Agustin Ofkër. Drejt post. Drejt post, po. Me dev vetë me folklori, ja po shkon edhe me kong popullore, ishtë në përë. Vetëm folklor. A përdor t'i ekzibisione si gjenti me dev? Vetëm me vesh këtë një, atëre muj me... A mund të interpretosht vetëm me dev diçka? A bon? Në dëgjojmë pak. Qka doni... Qka dush ti? Qka është diçka më interesant? Baresha, ha? Regullë, atërë, edhe pak bisedë bëjmë me Hikmet e Gashi. Që e ki e Gjadin? Gjadin, kolegë. A kolegë, po Gashi më bjemë, në tash mos e gjinë e kushirinë. Jo, vetëm kolegë, kolegë shumë mirë, kolegë shumë të respektu shumë. Ke marrë pjesë në për është një kulturë të stikë, në për festivale, pjesë marrët e tua, pak në trego sigur pëlloretët që në trego, disa të qmime, bile kanë marrë, edhe... Në shoshri, momentalisht nuk jam. Ko marrë pjesë në festivalën, në Suarik, Prizren, në Gjakov, në të festivalë, ko marrë pjesë, për momentin nuk jam shoshri. Mirë. Dhe në këndosh edhe një kongë të ashtë? Pa tjetëri. Urna. Kjo zemër, o në dërbetës
Me qenë se jemi ka fundi I emisionit dhe për fund në Angelion bërë që të këndoni edhe nga një, në më tonë edhe një kongë tretë bashkë, kështu që më sylë në mënë grupit për fund një porosi, një fjallë që atuhet. Kësha porosit gjithë folkloristët që mos të harrojnë folklorin, dhe të përdojnë ka pak, edhe pse në bo dorës më të krejt veçpore, më starojnë folklorin, sufrën që nashtrojnë neve, piknujim 4-5 kongë për delë mirë, për botë atmosferë, kësha porosit që të mirën edhe me folklorës, së është I juni, është Shqipë, është dësen për neve. Edhe për fund e kemi zhjetë një kongë të taknujim bashkë me filaretën edhe me delin me vlam, një kongë dashni. Sa mu I mu përshtatë në kërë nuk e di, po, Se keni të ushtru me, a kjo kjesi me fasi? Nuk është, për ushtre, po akordi, është moshkëll fanë. Po, halat që ju të tjera, po. Filoreta lidhet, lidhet edhe me. Po, në regull, Filoreta, për fundit që ka? Falim dirit dhe një aprëtesën. Pashtu dhonë kisha pas një porosi, do më thëmë për moshatarët e mi ma shumë, që të mirën ma shumë me folklorë, mos ta lojnë anësh, se ta lavan mujna me zahë kur dojmë, a folklori është një borem që në mund gjallë. Qërë, ta lavon mune me zonë kur dojmë, po ma mirë vishmas me zonë. His, e da ja është, po, e vërtit, po. Këmete, sa fjallë, për fund? Për fund, falënderit shumë për ftesën, e tha dhe kolegja që ta lavaja mund më arru në herë, ose... Ose asë një herë më mirë? Asë një herë. Po. Ta lavaja mund më arru, nëse sot jo njëse pa tjetër, folklori kur. E, që ashtu. Në regull, atërë falimderit gjithë juve këtu që ishit në këtë emision. Pra, shirkus të nderuar, këtu ishte fundi emisionit, me një konë që do të këndojnë tash grupin nga Malisheva, unë nuk më ngellë përveç se tjuftoj gjithëherë të ndisht një emisioni Konaku, të ndisht një televizionin era, se gjithëherë do të keni emisione me vlera. Pra, edhe njëherë, diri në javën e ashme, mirë u pafshim dhe mirë mbeqim me kongën që do të këndojnë tash. Get the